Këtë ajt kom pasi ATV-s Nasolli në komunën e Rahovecit. Jemi në zyrën e kryetarit Smail Latifi me cilin do diskutojmë për projektet e komunës, problemet me qeverisjen lokale, por edhe raportet me qeverin. Kryetar, faleminderit për kohën. Mirë se erdhët, faleminderit për mundësi. Po fillojmë nga një lajmi ditës, pra është shtyrë zbatimi normës tatimore progresive për pronat e pajlojshme komerciale. Si po e sheni ju këtë lajmë, pra nuk është i përfshirë në buxhetin e 2025-s kjo? Po tash ne në nëntor, pra në mbledhjen e rregullt të 11-ën me radhë, do të kemi në diskutim plotësim ndryshimin e rregullores për normat tatimore. Edhe ne i kemi siguruar qytetarët atë po i njoftoj, që ne do të shkojmë në ulje të normave tatimore, edhe të tatimin në pronë, edhe të tatimin në tokë, që besoj që do të jetë një lehtësi e madhe për qytetarët tanë. Kuptohet, kjo ka faturën e vetë, sepse zvoglohet buxheti për të hyrat e komunës, ose do të qoftë ne jemi këtu për të dëshmuar për kushtimin tonë se qytetarët tanë nuk mund t'i ngarkojmë me barë tatimore ose me norma tatimore që u avështirësojnë jetën e tyre, punën e tyre, për shkak se edhe ashtu gjendja është jo e lakmueshme. Një problem që po përsëritet vazhdimisht, pra është çështja e kontratës kolektive e patëm komunën e Suarekës, cilës sfundmi edhe ju bllokuan llogaritë. A rrezikohet edhe komuna e Rahovecit edhe sa pare keni humbë deri tash? Për vitin e kaluar, zyra kombëtare e auditimit, fatkeqësisht komunën e Rahovecit, si komunë me performancën më të lartë në Republikën e Kosovës, e ka ndëshku ose ja ka dhënë opinionin jo të mirë ose negativ, pikrisht për shkak të kontratës kolektive. Pra, kontrata kolektive është bara rëndë, pasoj e madhe, e rëndë për komunat e Republikës Kosovës dhe ky penalizim që ju ka bërë komunës Rahovecit për vitin 2023 ja ka vështirësu kësaj komune, në këtë rast komunës tonë që tjetë përfituese e grantit të performancës se zakonisht ne e fitojmë. Pra njën nga kriteret për me marë grant është edhe opinioni që e jep zyra kombëtare auditimit. Në këtë vit, ne deri me tani kemi paguar mbi 1.600.000 € nga buxheti i komunës, por kryesisht pjesa më e madhe mjeteve financiare janë marrë nga kodi paga dhe meditje. Dhe tash ne jemi duke ecur nëpër tek shpatë dhe komuna jonë le të shpresojmë që do të ketë mundësi ta përballojë me shumë vështirësi këtë vit dhe do të përballet, ndoshta vetëm për këtë vit po flasim, nështë do të te i kaloj pasojën e rënd që po e shkakton ekzekutimi ose marja e parove financiare për mes të sajt nga urdhat përmbarimor për që burojnë nga kontrata kolektive. Ky problem është problem shumë serios dhe qeveria Republikës Kosovës asë një herë, asë kjo qeveri, pra pikrisht kjo qeveri ndoshta i ka pas mundësit më të mira për ta planifikuar buxhetin që të mbulohet kontrata kolektive dhe jo t'ju të ndëshkohen komunat Republikës Kosovës, edhe pse dihet që komunat nuk janë nënshkruese të kontratës kolektive, nuk janë palë në kontratën kolektive, nuk kanë komunave të Kosovës vetëm që vjen hise që të ballafaqohen me pasojat edhe me ndëshkimet të cilat vinë si rezultat i veprimit të thesarit në zbatim të urdrave ose procedurave përmbarimore. Kjo nuk do të thotë që ne jemi kundër kontratës kolektive dhe të merremi vesh, pra ne jemi që të realizohen të drejtat e secilit mësimdhënës ose do të thonë punonjës të arsimit edhe të shëndetësisë, mirë po ne nuk kemi asnjë arsye të paguajmë kur dihet që kontrata kolektive është nënshkruar nga përfaqësuesit e nivelit qendror, nga ministrat përkatës të nivelit qendror. A keni shpresë që deputetët e Kuvendit të Republikës së Kosovës munden me ju ndihmu në këtë drejtim para se të votohet pra buxheti për vitin 2025 që është kërkesë
asociacionit të komunave me të Kosovës. Me qenë se Qeveria Republikës Kosovës dhe Ministria Financave nuk e ka dëgju zërin asociacionit komunave, as të kryetarëve të komunave, dhe nuk i ka akceptu kërcnimet që i kanë komunat si pasoj e zbatimit kontratës kolektive, dhe me qenë se ne kemi kërku në vazhdimësi, edhe si asociacion, po edhe ka komuna që kanë bërë pa dije, dhe po e kërkojmë përsëri, të gjitha ato mjete që ua kanë marë komunave, duhet të rimbursohen, sepse ato nuk ishtë dashmi pagu komunat, është dashmi pagu tash Ministria Financave, sepse ata kanë nënshkru marveshin, ato Ministria Financave dhe Qeveria është përgjegjëse për kujdesin për zbatimin e kontratës kolektive, dhe aja duhet t'i gjej pa tjetër mjetet financiare për zbatimin e kontratës kolektive. Dhe me qenë se Qeveria nuk në ka dhanë përgjigje pozitive, atërë edhe me qenë se kjo lëndë, ma dhe ka shku dhe në gjykatë kushtetuese, pra padia e asociacionit komunave, atërë ne shpresojmë që Kuvendi Kosovës duhet t'a gjej mënyrën, rrugën e duhur që ta kushtëzoj Qeverinë që ta planifikoj bugjetin për zbatimin e kontratës kolektive në të kundërtën, në që se vazhdohet me këtë qasje të qeveris aktuale, atër e kështon rreziku i madh i problemeve të pari parushme për komunat e Republikës Kosovës. Kur jemi tek përkëroja e qeveris për komunat, ju disa herë keni kërkuar prej Ministrisë e Bujqësis që me shpallë Rauvecin si zonë të veçantë bujqësore, pikrisht edhe për shkak të specifikave që i ka komuna Rauvecit, ku kam betë kjo proces, pëse nuk po aprovohet, ka qenë edhe premtimi juaj? Po, ka qenë një zotim i vini që ne do të insistojmë, edhe vërtet po insistojmë, madje edhe me veprime konkrete institucionale, në vijë institucionale, shkresën e parë kemi mënë 2022, në adres të Ministrit për Bujqësi, Pyllëtari dhe Zhvillim Rural, pastaj e kemi unë në adres të kryetarit të kuvendit të Republikës Kosovës, Glauk Kunjusa, kemi bo shkres, njëtën shkres, ja kemi dërgua dhe kryeministit të qeverisë Republikës Kosovës, Albin Kurtit, dhe kemi përsëritur shkresat në 2023, kemi dërgua dhe komisioneve funksionale parlamentare, qoftë ati për legislacion, për mandate, imunitete, tjera, edhe komisionit për ushqim, edhe për pushi që është komisioni funksional parlamentar, që është komisioni për hershëm, aty, dhe po ashtu kemi dërgu edhe në këtë vetë, pra, dikun maj, e kemi përdet përsëri e kemi, pra, i kemi përsërit njëtë atë shkresë dhe fatkesisht ende nuk kemi përgjigje. As pozitive, as negative? As një loj përgjigje. Pra, në që se një kryetar i komunë, në emër të qytetarëve të asaj komune, në emër të bujqve të shumë të kësaj komunë, që në 3200 bujqë, është komuna që ka numër më të madhë të bujqve në Republikën e Kosovës. Dhe në qëse ti nuk i përgjigjesh në vijë institucionale, atëherë unë jam i detyruar që ta shpalos shqetësimin tim, ta paraqes shqetësimin tim edhe para medjave edhe ta njoftoj opinionin publik. Cilat ne i kemi ofru edhe ekspertiz, edhe t'jemi një koqer, pra ndimes, logistik, edhe ata s'kanë këty as një loj përgjigje. Por që është më keqja, ne sot jemi me datën nese pëhime një nëntorë, deri sa aplikacionet për pagesat direkte në komunën tonë, edhe që e ndërgu në AZB në Ministrit Bujqësis, kanë në prill, pra, ka qenë afati aplikime, sa djemi nëntor, ende nuk janë ekzekutuar pagesat direkte për bujqit, ose kemi ekzekutim të selektuar të pagesave direkte për bujqit. Apo ka në kesa për i bujqit? Apo vinë këtë në zyrën të mundë? Dikujt i kanë dalë subvencionet, dikujt jo. Pra, në që se është munges bujqeti, duhet me dalë Ministri për Bujqësi, Pyllëtari dhe Zhvillim Rural, dhe duhet me sharu opinion që ka po ndodhë. Po në nuk besoj që është munges bugjeti, po është një loj situate që ata me siguri po presin ndo një dit që, dhe më thënë, mi duke i ekzekutuar pagesat direkte, t'ju thonë bujqëve që ja sa po ndihmonë Ministria Bujqësi, Pyllëtari dhe Zhvillim Rural. Ndërka që komuna Rauvec, dhe njëherë, e ka prioritet të lartë, ose letë themi të prioritet bujqësin, dhe na sa po e kemi kry ekzekutimin e pagesave për 227 bujqë blektor, e kemi kry ekzekutimin e pagesave për sera, një pjesë të serave 3 dhe 5 ari, kemi kry ekzekutimin e pagesave për plehun kimik,
që janë inputet bujësore të rëndësishme. Kemi kry projektet të cilat ndërlidhen, po ashtu si input bujësor, kundër smundjes cikadie pra të vreshtit, ka janë përfitus shumë vreshtarë. Kemi kryer po ashtu një partneritet shumë të shkëlqyer që ka funksionuar mirë, edhe nxitja e bujqve tonë që ta morin farën e trangullit pra të lojit Cornichon në bashkëpunim me Agroselinën, pra ne si komunë, për kundër faktit që kemi subvencione ose buxhet shumë të kufizuar, që nuk na tepron ne buxhetin, nuk na shkon në suficit, ndërka që kemi situatën tepër të çuditshme, se si Ministria Bujqësisë dhe Pëlltarisë dhe Zhvillimit ende nuk jep subvencione dhe nuk është çuditshme pse ka shumë vonohen të subvencione kur kanë filluar tashmë mjellet pranverore dhe sipas informatave që kemi, mjellet pranverore. Është ish dashme që në lajmë, dhe më thonë është lajmë i gëzuar, sepse bujqit tonë po mbjellin grur, po mbjellin misër, misër i tash nuk e ka sezonën, po merën me bujqi, dhe 3200 fermerë që ka komuna jonë, të mos dëgjohet zëri një komune, që kërkon, që Rahovecin me rrethin, ose kjo zonë të shpalat me liqë, zonë e interesit të veçantë për bujqi, ose kryqëtet i bujqisë, sepse në fakt është të kryqëteti bujqësisë, edhe i vreshtarisë, edhe i perimi kulturës, edhe të mos ketë asë një loj përgjigje, asë pozitive, asë negative, vërtet, do më thënë, është situatë që të dëshmonë, ose është edhe një argument që të dëshmonë një farë jo funksionimi të relacioneve e pushtet vendor, ose komun e qeveri. A, po e reflektonë kjo pikrisht raportin institucional mes juve dhe ministret Faton Peci? Të jetëm të drejten, unë s'kom asgjë personale me asnjërin nga ministra. Para ta po thëmë raportin institucionale. Edhe njohim edhe komunikuem, shtë kur shihemi, ka ministra që kanë vizitu këtë zyre ku jemi, ose salën e mbledjeve, edhe kanë orë. Po ka ministra, si që është ministri Faton Peci, nuk e di sa vjetë u bënë, që nuk e ka vizitu asnjëherë komunën e Rahovecit zyrtarisht. Pra e fillimin të mandatit nuk e dhe? Ministri, sa po është emëruar ministri, komuna e parë që e ka vizituar, kam qenë unë me drejtorin e bujqisë edhe i kemi uruar thjeshtë punën si ministri. Asnjëherë nuk ka qenë në mjediset e komunës e Rahovecit, mjediset e institucioneve komunale. A i vjen her pas here në i takon bujqit që në regull është, po ne përshka kësaj me sigurim edhe aji nuk është pajtu me shqetsimet, me problematikat që ne i kemi adresu, edhe institucionalisht, në vijin institucion, po edhe publikisht. Dhe aji sikur ka një farë problemi, sepse ne nuk duhet me kritiku, ne e kritikujem sepse ne jemi komunë bujqësore, dhe tek e fundit, kryetari komunës, është artikulus, dhe i adreson shqetsimet e bujqëve, sepse ata nuk mund të takohen me ministrin, po të takohen me kryetarin e komunës, për shumë vonesa e subvencioneve. Ata nuk mujnë me taku ministrin, përse përna e vonan e të. Po vinte ne, edhe është jo vetëm të unë, po shqetsimet, nevojat, kërkesat, interesat, e shtetarve, në halka e parë, adresa e parë, ose kontakti i parë është me komunën, nuk është me qeverinë. Edhe është, ndoshta i vetëmi ministrë, ose vetëmja ministri që në asni loj situate dhe në asni rrëthon nuk ka përgjigje për shumë tema. Spoku në adresimet institucionale që i bëjmë nësi komunë dhe unë e kam ftuar disa që e jo vizituar kryetarin e komunës. Kryetar, për subvencione me bugjetin e ri për vitin 2025 i keni ndiku më shumë se 1 milion euro të dedikume, a kemi me po inovacion? A kemi me po inovacion për bujqët në Rahovec, përshka kësa unë edhe një apaka shumë këtë zonë, ka munges të inovacionit, të pajisjeve, a kene me po risin këtë rritin? Pajisjet, ju e dini që komuna jonë ka dhanë mekanizm bujqësor regullisht, prej të këtë në 3200 fermerve, ka që i kënë marrë dhe 3 pajisje. Pra, të gjithë bujqësin në gjithë sektorët e ka përkra me bujqetin që ka pasë, edhe me serë, edhe me stalat voglë. Pastaj, edhe me mekanizm bujqësor, i ka përkra dhe bletartë, tash kemi një të qumështartë dhe të blektortë.
Në vitin e arshëm me sera kemi vazhdu, thash kemi dhanë sera 3-5 ari. Kemi fillu me inputet bujësore. Për shumë, ne kemi mbështet një fidaniste, kemi kriju fidaniste moderne në fshatin Qiflak. Në bashkëpunim me një organizat e cila ka lidhje me qeverinë zvicrone. Pra, ata kanë dhënë një pjesë të fondit, një pjesë të fondit ka dhënë përfituesi, pra, fermeri, edhe një pjesë të fondit ka dhënë komuna. O fidanishtja është shumë moderne. Për shumë, si vjetë na kemi hi me inputet bujësore, plek kemik, pastaj kemi hi pra, në nxitjen ose motivimin e fermerëve që me kriju marrëdhënie kontraktuale për farën e triangullit Kornishon që e ka përbinë tregu, është plasur shumë mirë dhe janë të kënaqur njerëzit. Tash jemi me tash po përgatitemi për një koncept të ri të subvencionimit të bujqve tonë si komunë, me inputet të reja bujqësore, të cilat ne po mendojmë se kanë me qenë befasi, sepse në Republikën e Kosovës nuk aplikohen, as nuk është në planët e subvencionimit nga ona ministrisë. A ka qenë vit i suksesshëm në kontekst të rendimentit të rrushit? Rendimenti i rrushit, sipas bisedave të shumta që unë kam me bujq vreshtar, si vjet janë shumë më të kënaqur edhe me rendiment, po edhe me cilësinë e rrushit. Pra, bëhet fjalë për një verë të begatshme për sa i takon vreshtarisë, rrushit cilësor, edhe rrushit për verra për raki, po edhe rrushit të tryezës. Natyrisht, është i diskutueshëm, edhe mund të kenë edhe pakënaqësi ndoshta edhe të çmimi, sidomos i rrushit të verës e rakis, që dorëzohet nëpër kantina, nëpër bodrume, mirë po me siguri më të madhe, në bazë të gjitha informacionet të cilat i kom me bollëk, për shkak se unë jam në kontakt jo vetëm drejtori i bujqësisë, ekipi i agronomëve që i kem, po edhe unë si kryetar kontaktojmë, pra jemi në komunikim intenziv me ta, pra vreshtarët, unë po besoj që si vjet e kanë pas një verë të begatshme, edhe jenë relativisht të kënaqur, edhe me cilësin, edhe me rendimentin, po sigurisht që pritën edhe prodhimet e rrushit. I kemi dy projekte të mëdha në mes të qytetit, është sheshi edhe parkingu në Toksor, a është ndryshku punimet si pas planit dinamik? Besoj që po është rritë intensiteti punimeve, dinamika aktiviteteve është shumë e madhe, operatori ekonomik është në funksion, ma dhe punon edhe ditën e shtunë, ne po synojmë që a i me qenë edhe më aktiv, me rritë edhe ma shumë kapacitetet, janë duke punuar në ndërtimin e rrugës unazës, pra me trotuar, me shtigjet për biciklist, janë duke punuar brenda pra në parking edhe me sinjalizim tash edhe me ato elementet tjera që ka lypen, janë duke punuar në hyrje daljet e parkingut edhe po besojmë që shumë shpejt ne do të kemi edhe do të hapet punishtja e re brenda sheshit qendror edhe në vendin ku ka qenë stadiumi, do të tërtohet e unaza madhe edhe po besojmë që hap pas hapi nga dita në ditë edhe në ndoshta në verën e vitit 2025 ne do të kemi një pamje krejtësisht tjetër të qytetit Rahovecit. Kryetar, e fundit shkurt, handbolli po ka sukses? Po, tash ne jemi edhe më shumë se sportet e tjera. Po, është vërtet se është kampion i Kosovës, ka fituar Superkupën, pastaj ishte një ndeshje jo e lehtë në Belgjikë me ekipin, me kampionin belg, atje për pak pikë nuk e fitoi ndeshjen, por kur erdhën belg në palesën sportive Mizaher Isma, humbën, edhe një fitore e merituar, po shpresojmë që sot do të fitoj edhe me në pejatje me Famgasin, me Besën, edhe me Gjasi do të ketë një ndeshje të radhës me një ekip rumun, edhe handbolli i Rahovecit, përveç e ka nderu Rahovecin e Kosovën, po besoj që ne shpresojmë që do të kemi rezultatet të befasishme, që do të në befasojnë edhe në garat evropiane. Kryetar, faleminderit shumë për punën. Nderpaçi, faleminderit për mundësinë.